tutti preferisco të gjithve, unë preferoj italiano, të flasë në italisht për të nderuar miqtan shumë të dashur që janë këtu të pranishëm dhe do të doja të thosha që nuk jam i kryeministri vetëm që jam këtu sot, por jemi të gjithë së bashku me një tjetër kryeministër, edhe që është edhe pararci edhe në partit, në partit Fatosnano. Mirëmbrëma zoti kryetar, mirëmbrëma zoti ambasador, zonja kryetare bashkisë, të dashur, shumë të dashur miq. Mirëmbrëma edhe drejtori të madh teknik të Lazios, la nostra bandiera që të Lazios, që është edhe flamuri ynë në Serin A, iglitare. Nuk e di nëse presidenti është informato di un fatto. Informuar tashmë për një fakt. Në këtë qytet ka lindur skuadra e parë e futbollit shqiptar. Imagjino presidenti dhe e përfituron presidenti se si quaj Juventus. Në 1913-ën, Juventus ka lindur këtu si skuadër e parë e futbollit shqiptar në Shkodër, që është atdheu i futbollit brenda atdheut ton, pra Shqipërisë, dhe që me të drejtë edhe kryetaria e bashkisë është shumë krenare, pra që po mikpret kombëtarin italian sot. E pastaj ka edhe një tjetër arsye të rëndësishme për të qenë këtu sot me më shumë emocion se zakonisht, sepse luan kombëtarja jonë. Por luan edhe kombëtarja që është në zemrën e shumë shqiptarve. Dhe unë mbaj mend në këto çaste më kujtohet një slogan që tifozët shqiptar që kanë ndjekur pra një ndeshje miqësore në Itali e kanë ekspozuar në stadion: Italia nel cuore, Italia në zemër, Shqipëria në dashuri. Pra është një ndeshje që falë Zotit, ashtu si kurse të thoshte dhe presidenti Tavecchio, nuk ka të bëj me kualifikimin, sepse për ndryshe nuk do ishte fort e lehtë, pra nuk do kishim asë forcën për të vendosur, nëse do të rrisnim për fitoren tonë si shqiptarë, se do na vinte shumë keqë që mos shikonim kombëtaren tonë në Rusi. Dhe pyetja ime është kjo, president: nuk duhet të bëjmë shaka asë për kombëtaren shqiptare asë atë italiane, sepse përderisa nuk jemi ne, jeni ju ata që do të çoni për para të kauzën e tifozve shqiptarë të futbolit. E pastaj ka dhe një arsye të tretë: duhet të mundni gjermanët në Rusi, sepse ata janë një pjesë e tifozërisë këtu, janë të Gjermanisë. Pra kur nuk është Shqipëria, derbi këtu që luhet zakonisht është Itali-Gjermani. Pra edhe në fund do doja të falenderoja vërtet presidentin Duka për ftesën që më bëri për të qenë këtu, dhe u kujtova, duke parë kupën e 82-shit, u kujtova për atë ditë, sepse tifozi i parë italian që unë kam njohur ishte gjysha ime, dhe ajo ishte nga ky qytet. Kishte rrënjë italiane, dhe kur isha i vogël më mësoi italishtën, më mësoi që të kaltrit tanë, pra kombëtarja, ishte një gjë shumë e rëndësishme italiane. Dhe pak nga pak, unë dhe shumë miqtë të tjerë jemi rritur me këtë dashuri për futbollin italian, që në përmjet 90 minutos, pra emisionit, minuta e 90, dhe me ato zërat e përtejme, se Shqipëria në ato kohë ishte vërtet, pra e izoluar, Sandro Ciotti, Bruno Picul, e tjera, ishin zërat që na vinin nga përtej. Çdo të diel, duke si kur dëgjonim zërat, pra se kur vini nga Marsi apo nga Hëna. Dhe ajo fitore më bëri të mendoja për gjyshen time. Ishte një prej ditëve më të bukura të jetës saj si një tifoze, pra si thua, e çmendur e Italisë. Faleminderit edhe një herë. Le të fitoj më miri, por edhe po të fitoj Shqipëria, nuk do na bëj qefi, dhe një humbje në Shqipëri mund t'ju sjellë rifatë, sepse ju pastaj fitoni në ndeshjet që kanë rëndësi vërtet, pra për kualifikim. Faleminderit.